Ma shpisa bas një po lypin, as një salam, as kurgjo që. Sa fëmijë keni? Te ti kom, di që kanë martumi. Qysh po jeton Zoj? Me sociale që ashtu. Në herë, gjumojnë po shkoj të xhami. Po lyp, me që ki ujë, po zë përthim me la. S'keni për derë? Jo, s'kena. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Gjilanit, kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë pja trokasim derën, po e shohim se si e kanë gjendjen, po i ndihmojmë. Dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. A kësa dhe këke? Mirë më nëgjes. Si, a je mirë? Mirë. Qa po ban? Kena dalë me vizitu pak. Faleminderit për ju. Qysh e ki emnin? Vasvi. Vasvije. Vasvi Rexhepi. Rexhepi. Sa vjet e ki Vasvije? Po, 86. Okej. Me kanë jeton këtu? Me burrë, me fëmi. Ku e burri? Pa ka dalë në përkant. Në përkanta. Sa fëmijë keni? Te ti kom, di që kanë martumi. Tash. Tetë fëmijë. Po, Dy që i ka të martuar dhe më thonë edhe gjashtë e keni, a? Çfarë mbushë e kanë fëmija? Po, e qika është 17 vjetë. Aha, më e madhe, a? Po, E më e vogli sa i ka? 6 vjetë. 6 vjet. A janë të shku në shkollë? Po. Po. Ku? Këtu, Këtu në Gjilan, a? Në cilën shkollë? Te Eleza Gush. Eleza Gushi. Dhe me thonë burri së ka të punu diçka, a? Jo, e ka dhe është i smund burri, për shiqeri, për nires, për shtipja shumë nalë, për qato hemorroidat. Edhe kur punon diçka rënd, ka gjak derdh për hemorroidave. Po, qysh po jeton Zoj? Me sociale që ashtu. Me Në herë, gjumojnë po shkoj të xhami. Po lyp, E të kajtë e një, jo. Po burri është i Gjilani, unë si qikë Ferizajt. Ferizajt. Po. Shpia është e juvja, shpia? Jo. E kujt e shpia? Kojshi ato, jo, qysh kemi ardhë pse jena konë refugjat në Maqedoni. Që 15 vjetë këtu jenë. E 15 vjet të. Po, A për ndihmon dikush, a? Keni na ndihmë për po sociale dika? Jo, në sociali. Që të kurku, që ashtu apet faleminderit për shqiptarëve që ashtu të xhamia, po dalim gjumaj, po lyp, edhe po ble diçka që ashtu harq për fëmijë. Sa e merrni socialin? 220. 220. Këtu shtesat e fëmijëve apo i merrni? Po, tash po ma, se kum dreq tash. Me i dare qysh i keni punë, me hangër me pija, po keni? Që këqyre frizin, me të kallëzu që bash pisa bas një po lypin, as një salam, as kurgjo që. Që këto, që ato si soka që na japin këtu, te Halil Kastrati, jetimat e Ballkan. Po. Tash në 12 atje na japin në ushqim. Po, ushqim, po. Sahan, që marrë në bukë. Po. Me qa nxejnë e dimnit të? Me drunë. Me drua, keni pas drua, keni? Po, kena punu valla të një njeri një kojshi poshtë, na kanë dhonë ai do drunë që atje kena. Po, për çka e keni hallin më të madhin? Qa jeni të ju keq? Po, për ushqim ma shumë, Për ushqim. Edhe për naj shpi, naj vend me na gjetë, me nej. Se nështë vjen ai pronari si vjetë, e na përzon për këtë shpijës. Se sa herë vjen ai, i kallxon që edhe ki vjetë, tani duhet me loni shpijën, edhe ki nisi, si me zor po rrin këtu. Po. Që, edhe me këqyrë veç që, hajde me këqyrë. Po, qëtash, hina, qëtash? Që këtu, krejt, këto tapeta, ma kanë dhunë për Ramazan të Afrokom që kanë dhunë falas. Edhe kom marrë, kom gjitë, krejt zidi popin. Zoti ju ndihmoftë, Zoj. Që, me ke derë jena. A mund është që ta më na qelë neve? Qëtu janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Faleminderit shumë, Allah i shpërbleftë inshallah. Amin, tonë, edhe me hangër me pi ju kena blej. Faleminderit shumë, Allah ju shpërbleftë, Zoti ju dhashtë ma shumë inshallah. Amin. A di numrin e telefonit përmendsh? T'juvin? Që s'e din e di unë që të e kam. Unë e s'di, baba. Okej. 049 529 640. Hin mrena kallzoja gjendjen pak qysh jetoni, t'i afrojna ushqimet ta. Qe, këqyr, që i kom vnu këto tapet. Krejt qashtu që, veç e kom vnu qashtu që. Që, kjo kuzhina që ma kanë dhonë, kjo diçka nga Gjilani, te ajo faqa që i kom lyp, Qe këtu, ki s'ka najlon, qe ki najlon, qe, kjo televizore kena gjithë, s'është të punë, qe, e thime është, qe qysh jeton. Krejt kom vnu tapeta, pse bet krejt po bin zidi, shumë vllaka. A po pik najkun shpia? Jo, me pik jo. Nuk pik. Veç që, qashtu. Me këto qysh jena që. E kom vnu krejt tapeta. Tjetër a ki, tjetër, dhomë. Qe këtu, jo veç, se s'kena mu. Qe. Se dhe kënena krejt kom vnu tapeta, se be muri. Po byn krejt ziti, që pe këtu i poshtë, që po shem, që kënena me këqyrë krejt, krejt është qashtu, krejt shpia vjetër mu. Ero, këto kena, bajnju s'kena, për bajnju që atje, Në vece atje e laj fëmijën, dimnin në korit, që me që ki po nxe ujë, tasht që me që ki ujë, po nxe për fëmijën me la. S'keni pajder? Jo, s'kena, s'kena, po që atje, që i vece atje.